Hajfi, të kam marrë dhe në privat, që ku e kem privat, të kam marrë 100 herë s'përgjigjesh, pidrëpsh. Që ku je? Sa e kam pa videon, që ku e keni? Se mos kujtoni se po rrejm, që ku e keni? Që ku? Shif, ta marrë në kamerë, vetëm tjetë në alijas motrëshimit. Direkt o çuna ka me dal. A, she. Direkt tani, direkt, direkt, direkt. E ka marrë në kamerë, tani s'ka 2 minuta, shi. Alijas pidh motra, jo, rekord. Hare. Qifsha lolën në pidh. Ta ka Hare. motrën bolla mirë ditës, o të qifsha rë. Dil, ku me dal, thy ta hapi live-in, hajde në alijas, vetëm hape live-in. Hajde tani më ke këtu në alijas, më ke poshtë, direkt tani. Që aty më ke poshtë shtëpisë, vetëm hajde, vetëm merr, hajde me këtë dush. Jo me eskort ti po me merr këtë dojkari, që ke më të fortin që ke ti, merr dhe hajde tani. Hajde se po dal poshtë. Po dal poshtë. Më ke aty poshtë tani, për 2 minuta më keni me live poshtë shtëpisë. Hajde, po të pres, ke 10 minuta kohë. Hajde. S'ke bole më pidh motra, se vje bo video e kalon aty, se s'ke të prita 5 orë nuk erdhe. Unë ta shi motrën pidh, ta shi lolen, mu më brim pidhit. Ty, rëp shim burgjesh. E po burgit qifsha rëp, e di vesh çorapet, po zbres poshtë, ta shi lolen mu më pidh. Vetëm ke bole me ardh, unë ta shi motrën. Vetëm hajde. Poshtë jam të dalë me rëp shtëpi. I marr pak të topat me lek. Hajde. Hajde se ta kam bë venin gati. A kupto, ka ardhë, ka kalu aty në dhija si rëpshim, kam 5 orë që e pres pidhin e motrës, nuk vjen. A kupto, ka ardhë si rëpshir aty, ka kalu, edhe kujto pidhi motrës se ta shi motrën, ktheu tani rë. Të unë keme, live hap, hajde. Ja ku më keni live, hajt. Tek pull më ke. Hare, pidh motra, ku je? Hajde. Hajde ta shifsha lolën pidh, ta shi motrën, do të marrë në qaftë. E fike internetin, ja ku më keni këtu. Ti bëj një dy telefonatat. Okej, këtu më ke, pidh motra, po të pres. Shifsha motrën pidh. Që ku më keni, mes rrugës vetëm hajde. Ke kalu aty si pidh motra, apo e ke bo videon që mrëm, se e ke di që do të shaj. Unë ta shi motrën që ku më ke, këtu tek pull, ta shi motrën, hajde me këtë dojkari. Ta shi racën ngoj. Hajde pidh motrën. Ku je, ku je, ku je, Hajde të shifsha rëp, ta në allia si ne ke këtu. Pidh motrën, pse e story? Hajde të shifsha rëp, se këtu janë të të prit gjithë shuna. Do ta shim motrën pidh. Se je dhe story me pidh rëp, që se hodhe live, ora u qire. Hajde, hajde live, ja ku na ke në allia, do ta shim motrën. Me këtë vish do të shim rëp në pidh. Hajde këtu na ke, të shifsha motrën pidh. Kalo pra, a motër shim, hajde kalo këtu tani me live hap. Ose hape live-in ta shifsha motrën edhe të shojmë sa burri e. Po s'ta shiva motrën pidh, hape live-in, të shifsha fisin. Hape live-in, pidh motrën, se të shiva rëp. Do ta shi motrën pidh. Rëp shim, hape live-in, hajde këtu ta shi motrën, mos më bë video me kalu, se unë s'rri ruj lagjen. Ta shi motrën pidh. Hajde ta shifsha lolen, mu më pidh atë motrën. Ta shi, ta ka shi bolla mirë ditës zemrën. Atë, zemrën thash, motrën, ta shi rëp. Hape live-in këtu, e po s'shiva rëp. Hajde motër shim, të shifsha fisin goj, do ta shi tan fisin. Hajde pill motra, hape live-in këtu, po s'ta shiva motrën. Është këtu.